Përshëndetje, ju shoqërojmë në vazhdim me emisionin Ora Egjiptiane. Këtë edicion ja kemi kushtuar dukuris apo fenomenit të antigjipsizmit, i cili si pas drejtuesve të organizatave jo qeveritare është i praneshëm në jetën e përdiqme, ndërko që këto organizata kanë bërë dhe hullumtime se sa është i shtrirë ky fenomen dhe si të qërënjoset. Ndjekim hollësit në vazhdim. Të mirë në bashkëpunim me organizatat të ndryshme jo qeveritare, ka nisur hullumtimin për pranin e fenomenit të antigjipsizmit në Kosovë, ku pjesa më shqetësuese ka të bëj me faktin e pranueshmërisë të këtij fenomeni në jetën e secilit prej nesh, e që si pas tyre është një dukuri e cila vije më së natyrshëm e shpesh dhe pavedije. Realitet është duke u zhvillu, do të thotë, një hullumtim për çështjen e antigjipsizëm, falë bashkëpunimit që kemi ne me organizatat jo qeveritarë, dhe më thëmë si zyre për qeverisit mirë, pranzyres kryeministit, bashkëpunim me organizatën jo qeveritarë, zë i Romë Vashkalive dhe Egjiptianëve dhe Terre des Hommes, jemi duke punu për të zhvillu këtë hullumtim, i cili ka për qëllim, njësësi për të identifiku, për të pa, dhe më thëmë, se ka është ishtrim ky fenomen, që të kështë se antigjipsizmi, që është një nga faktorit kyç, të më thënë, të diskriminimit. Natyrisht, ky hudumtim gjithë përfshirës do indimoj dhe thot institucioneve në nivel vendi, në nivel qëndror dhe lokal për të identifiku, për të pa, dhe më thënë, se si dhe ka është i shtrim antigjipsizmi, dhe një të në kohë do indimoj institucionet për të marrë veprime, për ta parandalu, për ta luftu çështjen e antigjipsizmit mbas të gjetrave që identifikohen nga ky hulumtim, sepse hulumtimi natyrisht e paraqet analizë të identifikume, do ketë rekomandime bazë se si të orientojmë në procesin për ta parandalu dhe luftu. Dhe kjo është e mira e këti hullumtimi, e kësaj analize që i dedikohet çështjes së antigjipsizmit. Është tepër me rëndësi që ky hullumtim me rekomandime që adresohen të mirën për bazë për zbatim të më të tjeshëm nga në institucioneve. Dhe naturisht kam ndihmu shumë në ngritjes e kapaciteteve të institucioneve, dhe më thonë, me trajnime që ne do të dedikojmë mbas të gjetura që kemi më identifiku në këtë hullumtim. Kjo është një nga format e diskriminimit, ajo që Kushtetuta e Republikës së Një dhe ligji për mbrojtje nga diskriminimi në bazë, më thonë, të racës dhe specifikave tjera. Kjo do thotë neve na obligon si institucionet për të punu në parandalim dhe luftim të diskriminimit dhe në këtë specifik të çështjes anti-gjipsizm. Natyrisht, të më thonë, në cilin do formë që paraqitet termi anti-gjipsizm apo kjo specifik, ne jemi të obligum si institucione për të punu, për ta parandalu dhe të njëtën kohë për ta luftu. Dhe këtu ma kemi një bashkëpunim, natyrisht, edhe duhet zgjerojmë dhe të forcojmë rjetin e partneritetit më të madhë, më tonë të sektori e shëshqit civile, që janë, si themi, kyqë, apo katalizator, dritare, kryesore për të punu në ngritjen e vedijes, për të punu në ngritjen e kapaciteteve të institucionave. Edhe kjo do të punuat një paralele, kur thëmë në ngritjen e vedijes, edhe të qytetarët, edhe të tri këto komunitete duhet punuat shumë, për të kuptu, një të nko dhe për ta parandalu dhe për ta luftu në përmjet formave që do të raportojmë, të paraqesin rastet të ndryshme, të diskriminimit dhe të antigjipsizmit në përgjithësi. Ekspert që në angazhu, metodologia që është paraqitë në këtë hullumtim, kanë planifiku dhe kanë specifiku grupet të ndryshme, qoftë të rinjëve, të mushuave, gjinive të ndryshme, edhe në basë metodologjisë ju në gjithë, më thonë, edhe specifikat të ndryshme anti-egjipsizm. Hullumtimi është bërë i pavarë, dhe më thonë, nuk është asë institucionit tonë, asë organizatave bashkë partnerë, dhe më thonë, ekspertë, kompania që ka angazhu, kanë bërë dhe po bëjmë, dhe më thonë, një analizë, një hullumtim pavarë, që të dalim dhanat sa më sakta dhe sa më të mirë.
ndërsa drejtori i organizatës juqeveritare Voice of Roma Ashkali and Egyptian, Ishak Skenderi, thot se racizmi nuk fshihet dhe se ndikon shumë në të gjitha aspektet e jetesës së pjesëtarëve të të tri komuniteteve, ati Rom, Ashkali dhe Egyptian, duke kontribuar në mohimin e zhvillimit në fushat kryesore të jetës, si në arsimim, punësim, standard të jetesës, si dhe në shëndetësi e banim. Antigjipsizmi është një formë specifike të racizmit kundër romve edhe tjerve të cilat janë stigmatizuar si gjipsi edhe në rastin ton të Kosovës si majub ose si cigan. Dhe antigjipsizmi konsiderohet si një prej formave kyqe të përjashtimit të romve edhe tjerve nga shoqëria. Dhe është antigjipsizmi është një nga fushët të cilat tani po e merë më shumë hapësirë në diskutime publike në nivelin evropian, rajonal, po edhe tonë të na në Kosovë dhe kërkon më shumë hulumtime për me kuptu se si antigjipsizmi si fenomen manifestohet. Konsorciumi i organizatave Zëri i Romëve, Ashkalive dhe Egjiptasve në bashkëpunim me Zyrën për Qeverisje të Mirë, pranë Zyrës e Kryeministrit dhe Fondacionit HEX dhe Terdezom nga Zvicra, kemi filluar një hulumtim në nivel nacional për të kuptuar se sa është antigjipsizmi si fenomen i pranushëm në shoqërinë tonë dhe se ki fenomen manifestohet. Për këtë hulumtim, na e kemi kontraktuar një ekip të ekspertësh nga Skocia dhe Romania në bashkëpunim me UBO Consulting nga Kosova, të cilët do të dalin në teren dhe do të folin me qytetarë të rëndomt, me përfaqësues të institucioneve për të kuptuar se sa e dina për antigjipsizmin, sa është antigjipsizmi i pranueshëm për mes punëve, aktiviteteve tona të përditshme në jetën tonë, dhe se ki fenomen është të indiku në jetën e komuniteteve të prekura nga ki fenomen. Komunitetet Rom, Ashkali dhe Egjiptian janë komunitetet më të marginalizuara në Kosovë, thot Skenderi, ndërsa shton se pritjet janë se raporti nga ky hulumtim për këtë fenomen do të ndihmoj dhe do të ketë ndikim në politikë bërjen e programeve të ndryshme me të cilat tentohet të përmisohet jeta dhe pozita e komuniteteve. Për mes zyres, qeverisje të mirë edhe institucioneve shtetërore të ndërtojnë politikët të cilat mandej do të adresojnë këtë fenomen deri në një zhdukje të ti, tu i shpresu se ka me pru në një situatë kur komunitetet Rom, Ashkali dhe Egjiptian njifën për nga identiteti tyre edhe prej nga kultura dhe zakonet e tyre ma shumë se sa nga stereotipet e të tani qarkullojnë dhe kanë ndikuar në formimin e një mendimi rreth këtyre komuniteteve në shoqërinë tonë. Gjithashtu, ne po e bëjmë si organizatë e cila është i punu vazhdimisht në krijimin e kushteve për përmirësim të jetës të këtyre komuniteteve. Në bashkëpunim me partnerët tonë, ne bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të Kosovës dhe përfaqësuesve të institucioneve të përgjigjen këti hulumtimit të përgjigjen thirjes nga ekspertët tonë ndërkombëtarë dhe nga UBO zyrtarë të UBO Consulting dhe të jenë sa më të hapur që është e mundur dhe sa më të saktë që është e mundur me përgjigje dhe mendimet e tyre, të cilat shpresojmë se do të na ndihmojnë mandej të krijojmë, jo vetëm të kuptojmë se ku gjendemi si Kosovë dhe si shtetë, por të nëndimojmë që të i kalojmë cvidat dhe të cilat këto komunitetet janë. Komunitetet Rom, Ashkali dhe Egjiptian në Kosovë janë komunitetet më të marginalizuar në shoqërinë tonë, me një shkallë shumë të lartë varfrisë, e cila është përcjellur me arsimim të ultë, me papunësinë e madhe dhe kushtet të vështira të jetesës, dhe duhet të ekzistojë një arsye për këtë situatë, duhet të ekzistojë një pse kjo situata është edhe kjo është saksisht që ne po tentojna me
gjetë për mes këti hulumtimit, që me kuptu se mandej se mundemi me ndërtu edhe cilat politika do duhet të ndërtohen, edhe nga institucionet shtetërore, cilat qasit duhen mandej organizatet shoqërisë civile dhe aktivistët nga këto komunitetet të përcjellin për të luftuar këto dukuri negative. Romët, ashkalinjët dhe egjiptianët në Kosovë shpesh i nështrohen diskriminimit dhe janë viktima të krimit nga fyrjet dhe kërcënimet e derit e sulmet e dhonshme dhe për të ndihmuar në luftimin e këtij fenomeni, hulumtimi i është bashkangjitur dhe organizata jo qeveritare, Terdes Homes. Se për të fjallë për një hulumtim nacional, edhe është i pari i lojtë të tillë, edhe kjo hulumtim pastaj ka me na shërby neve edhe si evidencë e dhonave, dhe pastaj të njëjtën hulumtim kemi me bë sërish mas 4-5 viteve, një që me mot pastaj diferencën e a ka rënë niveli antiegjiptizmit për mes intervenimeve të ndryshme, apo kam beti i njëti. Po kështu që na besojmë që deri në fund të vitit ne kemi me pas raportin ose hulumtimin e kompletuar mbi antiegjiptizmin në Kosovë. Në fakt është, me qenë së lëmëtimi, është lëmëtimi nacionale dhe metodologjia natërështë që parashe që të zhvillohet në shumicën e komunave të Kosovës. Edhe qasja metodologjike është kualitative edhe kuantitative. Dhe thotë një nëron ka me pasë edhe fokus grupe me aktër të kështë cilë mire në pushën e diskriminimit dhe luftimit antiegjiptizmit, mi po në anën tjetër kanë më zhvillue edhe pytësorë, me qytetarë të komunitetit Shumicë edhe të komunitetit Pakicë, në një që pastaj me matë edhe qëndrimet edhe opinionet e ty në rrëth këti fenomeni. Fenomeni është i vjetër, edhe tash kemi nëse analizujme edhe strategjinë e re për përfshirën e komunitetit rëmë në Evropë. Aty përmendet që antiegjiptizmi është problem, në mund theksohet nevoja adresimit e këti fenomeni. Pastaj tash Kosova, na i kemi disa obligime dhe tentojmë që gjitha dokumentet, ligjet, politikat tona mi harmonizu me dokumentet evropiane. Edhe në këtë kontekst, përmenej që edhe antiegjiptizmi do nësi si koncept duhet më fillu me përdojnë në Kosovë. Mi po natërështë që në kontekst në Kosovë duhet të kuptuat qarë që antiegjiptizmi është punë specifike racizmi, ndajrëmve, ashkalive dhe egjiptazve. Sepse terminologjinë ose gjuhën denigruese që përdorëm, ta zojmë komunitetet shumicë, ndaj këtyne komuniteteve është e njëjtë. Do mund gjuhën racistë që përdorëm, nuk është që ka gjuhë racistë specifike ndaj rëmëve, ose specifike ndaj ashkaleve, ose ndaj egjiptazëve, por është gjuha e njëjtë që përdorët. E këtu është pikrish antiegjiptizmi, e pikrish është pikrish nevoja e adresimit dhe luftimit të këtij fenomeni. Do mund zhdukin e racizmit, qoftë racizmin me anë shoqënisë, qoftë racizmin institucional në kësinë se ekziston në institucion. Për mes të gjeturave të këti ulumtimi, ne po synojmë që të vime rekomandime konkrete për autoritetet, mënyrë që dhe më pon të bëndë rrërje në politika specifike në këtë fushë. Hulimtimi po ashtu do të shërbej që mëtej që të bënë edhe krahasime në tardhme në këtë fushë, se me pasë a kanë gjyshu diçka në perceptimet e njerëzve apo janë të njëjta. Hulimtimi do të shërbej në tardhme që po ashtu të bënë edhe krahasime të ngjajshme në këtë fushë, që me pasë a kanë gjyshu diçka sa i përket nivelit të perceptimit apo në thonë është i njëjtë. Është shumë e rëndësishme që të punojmë shumë drejt ndërtimit të një shoqërie multietnike, kështu që është shumë e rëndësishme që të punohet më shumë drejt kësaj dhe që komunitetet roma, ashkali dhe egjiptian të vlerësohen si të barabartë dhe të kenë qasje të barabartë si kur edhe gjithë të tjerët. Për këtë arsye, do të thonë, është shumë e rëndësishme të punojmë rreth luftimit të antiegjiptizmit dhe po ashtu ngritjes së vedijes së qytetarëve për këtë fenomen, jo vetëm komuniteteve Pakis, po ashtu edhe komuniteteve Shumi. Shprehjet se porin si maxhup, pas ke ngjyrë shumë të zezë si maxhupe apo maxhup, apo je vesh si maxhupe, fatkeqësisht i ndëgjojmë pothuajse çdo ditë dhe duket se i injorojmë, sikur të ishin fjalë për këdhelse dhe jo ofenduese për një pjesë të shoqërisë. Ato shpesh nuk kanë qëllim ofendimin e askujt. Megjithatë, vetë përdorimi i tyre është problem të cilin shoqëria duhet ta kalojë, gjithnjë duke pasur parasysh se është fenomen që diskriminon tjetrin. Miqtë dashur, ju shoqërua me emisionin Ora Egjiptiane. Me tema të tjera do takohemi të shtunën e ardhshme. Miru pashim.